Maxim Tucker, gazetari pavarur me bazë në Kiev së fundmi, ka shkruar një tekst për qëndrimin e Serbisë ndaj Britës dhe BE-s, që është publikuar në London Times, e pos kësaj ai vazhdimisht ka vënë pa lojën dhe veprimet e presidentit serb Aleksandar Vučić në raport me perëndimin dhe besnikërinë e tij ndaj presidentit rus Vladimir Putin. Ai në një intervistë ka thënë se ka vënë pa se loja që po bën Vučić e dukshme, sepse pa dyshim që po i dërgon mesazh Rusisë, vuli një pikë intervista për mediat ruse dhe autoritetet në Beograd nuk presin që ato intervista të përkthehen për një audiencë perëndimore, tha ai. Dhe sipas tij, ndryshe nga ato që i thot vuli nëpër media ruse, jo që normalisht qarkullojnë dhe tek evropianët, flet Vučić kur takohet me perëndimorët. Kryeministri u thot diçka kritikisht ndryshe liderëve të BE-s dhe do të shkojë në Berlin të flasë me Scholzin. Pra këto janë dy mesazhe kryesisht të kundërta. Në fakt, ata nuk shkojnë bashkë, por është një lojë, tha gazetari. Ai thot se BE-ja ende dëshiron të ruajë këtë marrëdhënie me Serbinë, por e kot, pra BE-ja po përpiqet të mbajë Vučićin në anën e saj dhe Vučić po përpiqet të mbajë të gjithë në anën e tij, por gjithashtu në një moment do të ketë një pikë ku nuk mund t'i kemi më ato dy akte balancuese, por gazetari thot se BE-ja mund edhe t'i harxhojë durimin me Serbinë, kështu që në një moment do ta prisja që BE-ja të thoshte, nëse vazhdoni të devijoni në atë drejtim, do të duhet të kemi një diskutim serioz për të ardhmen e Serbisë në BE.